Në qershor të 2018-s ndryshoi ligji për strehimin social. Mes ndryshimeve përcaktohej se ndërtuesit që investonin në godina shumë katëshe për banim, duhej të kontribonin 3% të metrave katror të godinës si kontribut social. Kontributi u kalohet bashkive. Ligji parashikon që nëse ndërtuesi nuk mund ta jap këtë kontribut e godina për të cilën ka marr lejen, mund ta jap në një sipërfaqe tjetër ndërtimore. Në Bashkinë e Tiranës është ofruar edhe një rrugë e tretë përmes një vendimi të tetorit të 2019. Jetës të këshillit bashkiak, ndërtuesit mund të paguajnë në para detyrimin për 3%. Vlera për llogaritë duke marrë për bazë çmimet e referencës që janë më të ulta se çmimet e tregut. Mesatarja e çmimeve të referencës është më pak se 1000 euro për metër katror, ndërsa mesatarja e çmimeve të tregut ka shkuar në rreth 1600 euro për metër katror. Pas këtij vendimi të këshillit bashkiak në Tiranë janë dhënë leje për ndërtesa banimi shumë katëshe më shumë se 1.5 milion metër katror. 3% e kësaj shifre është rreth 45.000 metër katror që ka kaluar për strehim social ose është paguar nga ndërtuesit me çmimet e referencës. Nëse e përllogarisim me çmimin mesatar të referencës prej 1000 eurosh, vlera që ndërtuesit kanë paguar në formë takse te bashkia për 45.000 metër katror është rreth 45 milion euro.